Kanë mjaftuar më pak se 22 orë për të numëruar rreth 17.000 votat e Bashkisë Vau-Dejës, në të cilën Partia Demokratike rikonfirmoi rezultatin fitues. Në 52 kutitë votimit të numëruara, PD arriti të merrte 7031 vota, e ndjekur nga Partia Socialiste me 3955. Forcë tretë ashtu si në të gjithë qarkun ka qenë Partia Socialdemokrate, numri I votave të kësaj partie në Vau-Dejës ishte 3496, e ndjekur nga LSI me 1693 vota. Në 6 njësite Bashkisë Vau-Dejës vota arritën të siguronin edhe Partia Drejtësi Integrim dhe Unitet, e cila mori 254 vota, si dhe Libra e Ben Blushit me 81 vota gjithsej. I gjithë procesi I numërimit është ndjekur nga afër nga kandidatët e tre partive të para në këtë zonë, Gjokë Uldedaj, Tom Doshi dhe kandidatja e Partisë Socialiste Majlinda Laçaj, së bashku me simpatizantët e partive të tyre, ndoqën procesin e numërimit deri në përfundim të plot. Ndërkohë, një numër I konsiderueshëm vëzhguesisht të partive politike ishin të pranishëm gjatë numërimit të votave, po ashtu përfaqësues të OSBE-s në Shqipëri kanë marrë pjesë si vëzhgues gjatë numërimit. Kontestime nga numëruesit apo kandidatet e partive politike nuk ka patur në asnjë kuti votimi. Në krahasim me zgjedhjet e fundit parlamentare të vitit 2013, Partia Demokratike ka rritur numrin e votave me 1250, ndërsa faktori rëndësishëm në përcaktimin e rezultatit në këtë zonë të administrimit zgjedhor mbetet Partia Socialdemokrate.